Konsumatorët e qytetit të Gjirokastrës janë të shqetësuar rreth punësimit dhe kostos në rënjet jetesës së tyre. Të pyetur nga kamera e televizionit Channel 7, ata shprehen se të ardhurat financiare minimale që ata posedojnë për një muaj janë të pamjaftueshme për të përballuar të gjitha shpenzimet familjare. Shkak për këtë bëhet edhe papunësia e madhe që mbizotron në vend, e cila ka ulur besimin e konsumatorëve për një ekonomi të qëndrueshme. Në dilemë për jetesën janë edhe ata emigrantë të rikthyer në vendin e tyre, të cilët po përballen me papunësinë dhe me çmimin me të larta. Të ardhëm me kemi neve me 150 bilek e rroju në blektorial i lartë. Mund të blesh, 5 gjera ushime mund të blesh. Se janë... Do të blinë të gjitha... Nuk i përbalojmë dhëtë. As një loj gjës, shtarë do këtë papunës e madhe, të kësua. Kemi shpresat të madha. Unë s'kam të ardhë në fare se jam lartë në Greqi. Ati nuk kam punë dhe kam ardhë këtu kam 2 vjetë. Dhe jetoj me ato që kisha. Tani shikoj që jeta është shumë e vështirë dhe e rëndë dhe nuk përballohet ekonomikisht. Çmimet janë të larta. Pra ato që punojnë, që unë s'punoj akoma, çmimet janë të larta. Kostoja del që është në një nivel nuk ka balancim të çmimeve me rrogat, me të ardhurat. Unë paga shumë jam në mes. Normal, gjithsesa po jetojmë, me pak ashtu i përballojmë dhe me punë, kuptohet. Po s'ke pusi përballon dot. Banka e Shqipërisë në raportin e saj tregon rënjen e besimit e ekonomia konsumatore. Treguesi besimit konsumatorve ra me 0.9% në tremujorin e 3 të vitit 2013. Kjo sepse pësoj rritje 2 mujore të mëparshëm, duke vlerësuar se konsumatorët janë optimist me vlerën plus 2.6% për gjendjen e përgjithshme financiare dhe plus 3.5% për situatën e përgjithshme ekonomike, ata shprehen pesimist në nivelin minus 7.3% rreth situatës së tyre për blerje të mëdha. Kësaj situatë i shtohet edhe niveli papunësisë, ajo arrin në vlerën plus 5.3%, krahasuar me tremujorin e parë me vlerë plus 21.2% dhe me vlerën 21.2% gjatë vitit 2012.